Ushtarakët në pension, sindikata e pensionizve dhe të papunve, vërenë se kërkesat e tyre nuk janë marrë në konsiderat nga asë parlament dhe qeveri që nga 91 e këtej. Shumë nga këta ushtarakë, statusin që kanë nuk u hynë më në punë. Me gjithë se qeveria për para vitit të ri e ka shblokuar statusin e ushtarakut në përmjet trajtimit financiar, vetëm për një shtres të tyre. Pas i ligje e miratuar në 91, një e vetëm ata që kanë dalë në pension pas këtia fati ish ushtarakët nuk duan të trajtojnë barabar me ata civil. Kjo përpikje i qeveris nuk e zgjith problemin për ta. Për këta ushtarak, vendimi i qeveris është kritësisht i janëshëm dhe i pa motivuar nga ana ekonomiko-financiare. Organizata ushtarakve në lirim kërkon të jetë pal me qeverin dhe qeveria të hartoj programe për të sikuruar fonde për ta.